Cu timp para să të fliste do busqesh se njerë, pasaj nëzirë të fjallën. Aty ishte mirësia këti njeriut. Ishte fare i ri kinasti ku Tim Gjonaj, kur së bashku me moshatarët e ti, rente në biletarit e kinemave të kryeqytetit për të siguruar një radhë mes publikut, prej aty do të krijoj siguria se ai e dashuron të filmin, ende pa e ditur se kinemaja do të ishte ardhmja e ti. Afro 5 dekada kontribut në kinematografi për mes skenarit e regjisurës, kinasti ku Tim Gjonaj ndar nga jeta një vit më parë për shkak të COVID-19, kujtohet nga miqë e kolegë në ambientet e muzeut historik. Kemi punuar bashkë në atë dokumentarin e mrekullueshëm Andra Çame. Nuk e di, kam shpresë që do të bëhet dhe film. Në rrugtimin e ti të gjatë në Shqipëri, Kosovë, Malëzi, Maqedoni, Italinë e Jugut, disa vëndet e Europës, Amerikë, e deri në dinë e largët, Stambol dhe tjere tjere, sa kilometra ka bërë kujtim Gjonaj për të përjetësuar në filmat e ti, dokumentar, momentet pikante të historisë të Shqipërisë, figurat e shquara dhe kulturën e madhe të shqiptarve. Për te i kinastit, miqtë e kujtuan mjeshtrin e madh Gjonajn, si njeriu modest të fjalës së mirë, që ka lënë gjurmë të pashlyeshme në historinë e kinematografisë, me filma si Kryengritjet e mëdha, Thirrja, Ata ishin katër, si dhe biografitë e figurave të shquara. Ndryshe nga njerëzit e zakonshëm, ose vdektarët e zakonshëm, kryusit, pra shkrimtarët, piktorët, skulptorët, muzikantët, regjisorët, etj., ka një fat tjetër për jetësinë pas kalimit nga kjo jetë.